Hello! Lip gloss, it's like a mask. Doctor, chocolate cookie mask. Bad girl, you are bad girl. You are talk with a freaky ting, whoa. You are make it go and sticky like. Am un pic cu pe. Am pic cu pe. Mă mai fac să am click ai. Bă, sunt dărtelat. Un tăi să popo na gata, pentru că am pic cu memorie, nu pic cu de pe prietic n-am pic cu de India. E mura da că ce am pic cu de pse, s-a cu ce au privat cu leita, spun ce se blei dicica, mura pe milona toate. Vedeți tot ce toți hai raport, mai vise ce tioc nu e trebuie să iat. Poți să te șuf tot, că știu ce. Tăști mai vise. Ali na ce de voi? Ali ce zi mă trăsta? Ali mi, s-a pus să. Tăi să mă lăsăm la India. Dhe për disa kënaqë të thash një tërgu edhe nëjtë për dulce të dure, o lupe këto. Për make-up dhe një kohë ku shkoj është kjo pjeta këtu, ku e këshyri a kokë si gili për vejla, se zakonisht nuk ka dhe do të me morë në herë dhe më herët, kur gjeju. Kurse këtu të Maybelline është kjo lip glossi që e këni po dhe më herët në për video dhe zakonisht e pras gjithë mund dhe i sa bja në gjerim dhe pasaj e marë. Kurse të maskat zakonisht e marë këto këtu, që është aloe verës. Pasta janë edhe nërë, veç pa kur shkoj. Këto e kam përdur. është edhe njëna po kjo që e kam përdur hirën e kalume. Dhe kurse këtu përsy janë këto që i marë zakonisht. Kam përdur edhe një tjetë, po pas ka presoj më. Jo, nuk jem të bëhë. Erina sot pja marë një qëse me i rritja edhe përduket kështu ku ka Magic Fairy Tale dhe më thonë prej Pro Love qështu e pas ka konceptin kurse unë për vejti e marë qëto ose qëto jo qëto për marë qëto taj sa po poma dhe diqka me Erina që s'kina poma herë është Chocolate Cookie Mask interesant përduket edhe shumë e qeshme qëka dhëtë më blej më mëri gjithë duhet në brejshë se pëse? Se gjithë mi lëp pua, e që zbër më mi prua po pra, dhe Erina me komentet e saj kurse staj përket pjesë sushqimeve i marë zakonisht këto uasat këto që jam t'i marë dhe sot që më kanë haqu dhe gjithashtu janë edhe do falafel po nuk po di që rapi marë këtu me tjeks apo këtu tjirat herë në këllu mi kam posë kësë që tash pi marë këtu se më s'ka masë këse në për video kam posë pesh dhe që përdur kuskuse me frigorejtën ure se kam përdur më heret po më duke qëtë herë për marë edhe këto me propo kurse sot në fakt e rëpër me këshur një balm për pus po nuk ka këto kështu që në të shtë të në shku një skate dhe lutë me posë ajdej mi tjetër si dhe qëfë për sot me pëton të shë shkuha për medal hajde Pas këm pru dhe shka të rejnë fakultet një snack pak pa lasë pas këm mu shumë të në
شمار مرد شمار راستی سوزد که مرد شمارد یام هایت شپای حوپی هفه کت هم فیدادر هستان از مویا میتونی هم فیدادر ساشت مای بوکر Se gurit që komuni me pa dhe prej krejt klub, si i rektu për mask, nuk jena në shkup, po jena Kosovë. A dhe ta shina të shku dhe i në qanse, po dojna me blinë e zënë, me Elina, ta shukme. Ka përdo të këllat? Yes. A dhe une me sigurin me Golden Eagle të ashtë qarë. Shka? Kërëni. Kërëni. Hello. Ama, unë s'kam morë një dhonë bërë, këm falë një ditë që për që ta përmenone, ama s'kam bërë. Ma sa nejna kur di, okej? Falë! Ama që anë kësë në sa nej t'jop me. Bravo! Dhe protestuar se del nga dal, po e braktisin edhe vendin në njërës. Unë nuk ga me furë pak me ta, po pas sukses, në fund, njona prej ty dhe më sëllëvaj, e patë edhe jo. E më veç, një me nuk e dita që mujnë me shkuqa që nalë u tuta. E keni vrejt edhe jo, s'ko në vëjnë më thonë në heq. Pak më herët, i këna bërë do që shtohën bëllësira dhe i kam bërë një treqë që të si dërdo lica për fëmijin, një kukë e në trosh pak, a më s'ko lidi, pra për duke në mirë. Ardhëm sa prej Kosova dhe për momentin në jam të e pi këtu një kafe. Që më kishë morë molli dhe me thonë sa bashkova me kafe, prapë më dhe shmë do përshka këse shkova në Kosovë. Shkojme po. Si të qofë, vedëm jo të regua dhe qëtë orë që e ka vli... Ups... Që e ka vli babi jam, përshka këse e ka po që është me kafe dhe e ka morë menet që në përqenë, kjo që e kishë morë. Dhe më thonë e ka më në Kosovë edhe pëstaj kena me mnu këto të dhoma. Gjithashtu e mora dhe një libe prej Kosovë, nuk e vlejta, po e mora prej Djoli Dajës. E ka është libri Mitat Frashrit me emrin Plakët Tona. Dhe këtë kam kohen libri jam i arshëm që kam e lecu. Dhe këtu e kam edhe një phone chain që ma ka këpull Djoli Dajës ta. E kam pos këto të lidhët me atë phone case-in që është parë dhe zë një me një arush të vukëll. Edhe, sot zira se është zia se që ka kam të bo, të njëzut diqka dhe diqka. Edhe, dishtë me po diqka dhe nuk e kuptoj pëse, se lype. Une, kur me mërë që shtu, une e po të më thonë të kap telefonin edhe kur e ngrihi, dhe është ha, okej, pëse për merë edhe e ngrihi adhe une. Ta kështë lype, kështë ja dhe unë, ma vetë që shtu e ka dhët me bu një sharaj. Edhe, kur pëtëm të me bu një sharë, më të menonit i ka 5 vjetë, i ka 25-26, ama
kur jena bashk është si më pas njoni 5, njoni 8, kjo që mune me para menu ju. Dhe gjithashtu, sot është data 10-10, që të më thonë është data kur e kam hop edhe kanalin, in fact, ju kur e kam hop kanalin e YouTube-s, po kur e kam publiku edhe video në parë, që të sot u bënë një vjetë. Dhe e kur shoh do kështu snaps që të regon flashbacks nuk e ke po, edhe shoh të qyshëm konë sa emosionume, nuk kam ditë se i kam të video që kam full, e kam dëstisha që kam e bo, a me publiku ose jo, edhe plus para 2 vjetëve e kam pas edhe një video që i kam bo do prova nëse e hopi ose nëse jo, të në para 1 vjetëve është kur e kam bo video, për i por kur e kam zitë, dhe sot që kam, dhe më thonë, plot video veç e publikume. Që është një dalem, që është interesant, mi këshu ato video, po Po, jam e lutur momentin. Kjo që faleminderit krejt juve që i ndjekni video të mija. Shpresoj që ju pëlqejnë dhe këtu kam bërë edhe mbarimin e videos. Shpresoj që ju ka pëlqyer, kalofshi sa më bukur dhe shihemi në video tjera.